Banorët e fshatit Manastir sot janë gëzuar asfaltimit të rrugës kryesore në këtë fshat duke u mundësuar kështu lidhje më të lehtë me fshatrat përreth dhe me vetë qytetin. Segmenti i rreth 3 kilometra i gjatë është një lidhje me unazën e jashtme e cila nis nga fshati Rakaj dhe përfundon në fshatin Slivov. Ndërsa gjatë ditës së sotme pati fillim të punimeve për zgjerim e asfaltim të rrugëve edhe në fshatin Rakaj i cili do të lidhet me segmentin asfaltuar në fshatin Manastirc. Për të parë nga afër këto punime bashkë me banorët e këtyre lokalitetit doli edhe kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu i cili u shpreh i kënaqur që këto nevoja të qarkullimit po plotësohen dita ditës. Ndërsa drejtori për infrastrukturë në qeverinë lokale të Ferizajt Arber Bytyçi shpjegon se ky projekt është mjaft i rëndësishëm për gjithë infrastrukturën rrugore të Ferizajt. Bëhet fjalë për një gjatësi të rrugës rreth 3 kilometra dhe gjerësi 5 metra, gjithashtu në pjesët ku do të jetë e mundur, për shkak se gjerësia e rrugës nuk e mundësën komplet vendosin e trotuarit, por në hapësirat ku do të jetë e mundur do të vendosin edhe trotuarin. Kretë të ndryshime dhe për këtë projekt e më bërë në bashkëpunim me Këshillën e fshatit dhe banorët e fshatit Manastirc, po besoj që sot po përmbyllim një projekt shumë të rëndësishëm për ata më herët. Kemi përfunduar edhe një pjesë ose më mirë me thënë shumicën e rrugicave të fshatit Manastirc dhe po besoj që tashmë me përfundimin edhe të rrugës kryesore fshati Manastirc do të jetë i kompletuar me infrastrukturë rrugore. Gjithashtu sot ne ishim edhe në fshatin Rakaj në kuadër të këtij projekti filluam sot rrugën kryesore të fshatit Rakaj dhe po besoj që në ditët në vijim do të vazhdojmë me atë projekt edhe me rrugicat e fshatit Rakaj dhe si tërsi do të përmbyllet edhe projekti edhe në fshatin Rakaj pasi që edhe fshati Rakaj ka qenë në gjendje jo të mirë dhe po besojmë që këtë vit dhe vitin e ardhshëm ti përmbyllim disa nga lokalitetet më kryesore dhe problematikat më kryesore që kanë qenë me infrastrukturën në komunën e Ferizajt. Po, unë e thash, është një projekt që ndoshta nuk mund të shfrytëzohet shumë si unazë jashtme, mirë po do të ndihmojë në rregullimin e infrastrukturës gjithsesi të rrugëve kryesore në për segmentet ku kalojnë këto unazë, pasi që si unazë nuk do ta ketë rëndësinë e madhe pasi që distanca nga qyteti është distancë e lartë dhe ne në të ardhmen do të duhet të planifikojmë një unazë të re për qytetin, bazuar edhe në planet zhvillimore të cilat janë në komunën e Ferizajt. Mirë po do e ka rëndësinë shumë të madhe për lokalitetet në për të cilat kalon pasi që ndihmon në rregullimin e infrastrukturës së fshatrave në për të cilat kalon kjo unazë jashtë. Faleminderit shumë drejtori. Banorët e lokaliteteve ku po kryhen këto punime infrastrukturore u shprehën të kënaqur që nevojat e kahmotshme të adresuara në komunën e Ferizajt po realizohen tani sepse e kishin të vështirë të lëviznin në kushte jo të mira. Këtë projekt e kemi prit kogjomati, po falë zotit veç po realizohet sot, që e kemi pritën që 2 vite për më realizohet, sot po fillon një projekt kogjoj madhë edhe kogjoj mirë për fshatarë to. Planifikohet zhërimi rrugës, 6 metra rruga më bo, me trotuar, ndryqimin veç e kemë bo, shpresojmë që ka më koni projekt kogjoj mirë. Po, kjo rrugë na lidh me shumë fshatra, fshatrat të Kaçanikut edhe fshatrat Ferizajt, që në lidhë me kogja shumë me fshatra, ka që një me 5-6 fshatra që lidhët kjo rrugë. Edhe e banë lecimin shumë të madhë të banorve, se kogja okon si rrugë shumë e ngarkume, edhe janë rëziku edhe fëmi, gjatë shkullimit të shku në për shkollë ose në për puna njerës, janë konë shumë të rëziku se rruga okon kogja shumë e ngusht, tash për shpresojmë që ka më zhidhë një problem shumë i mirë, se është një projekt shumë i mirë. Projekti kjo është unaza që e lidhë fshatrat pej, Gjaskoke, Derin, Dramjake dhe për krejt Ferizajt. Kjo kun e para po me dhe maherët më shru, po pa kun po apet mirë kur shru. Po kjo e lecon, banorët e Manastirc i lecon shumë, po edhe 5 fshatra tjera i lidhë me zveti. Jënë dy në redime, Bolaj, Gjaskoke, kjo Jezerce dhe Dramjake mund më lidhë me Gjaskoke, Pleshina, Gremin aton, më së më shku në Ferizaj, për 3 km, do të më bua në 10 km më shku. Qëfar më shtërsi keni posë dhe risa se keni posë asë? Te i tash jena një me plonë, më shtërsi ma të loja se plonë këna hangër bëllë. Edhe rruga e kjesë edhe që... Po, ne si komunitet, si banor të fshatit Manastirc, jemi jashtëzakonisht gëzuar sot, dhe më një gëzumi këti projekte infrastrukturorë, që është asfaltimi i rrugës kryesore të fshatit Manastirc, që është pjesë e unazës jashtme të
të qytetit. Si që dim dhe mane të gjithë banorët, por edhe më gjërë, këto kanë qenë në rrugë shumë të dëmtuara dhe të amortizuara. Kemi pas vështirësi në qarkullim. Tani e tutje dhe mane me asfaltimin e rrugës kryesore, por edhe me asfaltimin e rrugicave që e mbane për të gjithë fshatin manastirës dhe mane, më një farforme po kompletot infrastruktura rrugore në fshatin tonë, s'ka diskutim që gjithë banorët e fshatit janë gëzuar projekteve infrastrukturore cilat janë realizuar në fshatin tonë. Segmenti asfaltimit të Unazës së Jashtme ka një gjatësi rreth 33 km, duke lidhur kështu disa fshatra. Është projekt që bashkëfinancohet nga Ministria e Infrastrukturës dhe Komuna e Ferizajt në vlerë rreth 3 milion euro dhe pritet të përfundoj gjatë vitit të ardhshëm.